Quiz. Çfarë të zgjon në mëngjes? E përtitura e mamit, alarmi i orës, çifti i ri i komshinëve, personi i babit, çaja e bebit, data e kredisë apo shefi i ri? E vërteta është që dita nuk mund të nisë pa një dozë kafeinë. Ndërkohë, miq të dashur, jemi me dekanin e Fakultetit të Gjuhëve të Ujta të Universitetit të Tiranës. E thash mirë apo lashnam? Shumë saktë. Vetëm thuaj në mikrofon, lutem. Shumë saktë. Faleminderit, zoti Sulasi jeni ju. Mirëdita, mirë se gjetëm. Shumë mirë. Mirëdita, fiksesh mirëdita për ne që jemi zgjuar në 5 për shpërndar dozën e domosdoshme të kafeinës, miq të dashur, këtë gjithë ata që na ndiqin në INTV dhe in radio 105.7. Si kemi punët ke Gjuhët e Ujta? Atëre te fakulteti Gjuhët e Ujta dhe ne si me 10 fakultete, po them, nuk po them universitete, presim ato ish maturantët që do bëhen studentët e vitit të parë. Ne kemi pasuruar shumë ofertën tonë këto 2 vite. Kemi një ofertë mjaft të larmishme për studentët, si për sa i përket formimit të tyre master, ashtu edhe për sa i përket edhe gamës së gjuhëve, po e themi kështu, listës së gjuhëve, jemi diku te 17 gjuhë tuaja. 17 gjuhë tuaja mund të studiojnë në Universitetin e Tiranës. Në fakultetin e gjuhëve tuaja, por natyrisht ne rrezatojmë, po e themi kështu në thojza, edhe këto gjuhë edhe në për fakultetet të tjera. Domethënë, fakultetet e tjera të UT-s marrin nga ne, po jo vetëm, janë dhe fakultete private ose universitete private të cilat kanë një lloj marrëveshje me UT-n dhe pedagog tan shkojnë dhe japim sinjatë. Domethënë, po të njëjtë pedagog janë që japim sinjatë edhe në këto private. Sigurisht, është si puna e mjekësisë që po të njëjtë doktor gjeni edhe në për klinikat private, edhe në për ato shtetërore. Thjesht nuk merrni infeksione ke klinikat private dhe paguani ku diskutohet sa çimet e kokës, siç ndodh dhe me universitetet private. Ndërkohë vazhdon të mbetet në Shqipëri nami i miri i universitetit publik në raport me tregun e punës. Atëre, unë do diploma them, në publik në shtet vlen më shumë si dikur? Unë do them këtë. Pa diskutimi ishte që vlen, është një diplomë e sigurt, është një diplomë transparente, është një diplomë e sinqert. Nuk do vlente në qoftë se universitetet publike kuptohet që janë në shkallë të ndryshme në zhvillimit të tyre, nuk do hapeshin ndaj tregut. Po marrë një shembull modestisht, po e them, për fakultetin e gjuhëve tuaja, juve ju bëri përshtypje se si është e mundur 17 gjuhë. Në fakt, ne kemi 6 departamente të cilat ofrojnë gjuhë të ndryshme, dhe përveç këtyre gjuhëve kemi ofruar edhe disa gjuhë ekstra. Mund të them që kemi 2 vjet që kemi futur gjuhën ebraike, dhe ja ku jemi, po, dhe jemi sot, është hera e parë në Shqipëri zyrtarizohet gjuha ebraike, dhe ja ku jemi sot do kemi chartera të cilat do sillin turista nga Izraeli në Shqipëri. Dhe sigurisht duhen njerëz të diplomuar në gjuhë ebraike. Fakulteti i gjuhëve tuaja po përpiqet që të gjejë ato hapësira që të përputhen me trendin e zhvillimit ekonomik të Shqipërisë. Jam kurioz, më bëri shumë përshtypje fakti që UT-ja ofron gjuhën ebraike tani, dhe si lindi kjo? Atëre, ideja lindi në ishte studim tregu, çfarë ishte? Kishim edhe interes nga tregu, me thënë të drejtën, por e vërteta është kjo që Izraeli, me gjithë atë gamën e madhe të zhvillimit që ka, ishte si i harruar në Shqipëri, dhe normalisht për t'u ofruar me një vend, në qoftë se një gjuhë dhe kultura e atij vendi janë gjithmonë larg këtij. Mund të them gjuhën kineze për shkakun. Mendoj që do ta fusim fuqishëm dhe gjuhën kineze, është prezente, por është i çik jashtë fakultetit ton, po e kemi si prezencë tani me zyrën e Agjencisë Konfucit, dhe besoj që do ketë një lloj rekuperimi edhe për sa i përket gjuhës kineze. Fakulteti i gjuhëve tuaja po merr një orientim drejt turizmit. Ne kemi master në turizëm, ku përgatiten guida turistike, megjithatë vazhdojmë përgatitjen mësues. Vazhdojmë përgatitjen përkthyes edhe të njohur nga Strasburgu, si diplomë, por do thoja vetëm këtë. Çfarë do lloj gjëje që mund të bësh të gjuhë huaja, nëse do kërkosh punë, do ta gjesh punën. Por jo vetëm me një gjuhë, por me më shumë se një gjuhë, dhe jo me pak punë, por me shumë punë. E kuptoj. Ndërkohë miq dashur, numri ynë vazhdon të mbetet i njëjti si çdo ditë, 069-992-6444, nëse keni pyetje për zotin Artur Sula, dekanin e Fakultetit Gjuhëve tuaja. I mirpresim ato. Një personazh na thot universiteti më i kërkuar është ai i bujqësorit i Tiranës dhe ai inxhinierist. Universiteti i Tiranës përfshin me 10 fakultete, ndaj të lutem na specifiko. Flavio, good morning, do më lejosh ti lexoj mesazhet. Siç janë studentët prioriteti juaj, janë mesazh shkruesit prioriteti ynë. Në universitetet shqiptare studentët shkojnë për hall, se më të preferuarat janë universitetet jashtë shtetit. Përshëndetje, edhe unë gjithashtu. Universiteti më i kërkuar është kafja përballë shkollës. Të përshëndes Flavio nga Adela, dhe unë të përshëndes, kafja përballë shkollës.
Kalojm pak te pjesa jo, e rëndësishme. Universitetet e jashtë vendit, pa diskutimisht dhe nuk mund ta mohojmë varet se ku shko. Por në çdo vend ka universitete të cilat janë shumë të mira dhe ka dhe universitete të cilat janë më pak të mira. Por do them këtë, në fakultetin e gjuhëve tuaja kemi një numër rekord të studentëve të cilët ndjekin leksionet e studime jashtë Shqipërisë në vende të perëndimore kryesisht me bursat Erasmus. Jemi mbi 70 dhe nëse do ta krahasojmë këtë shifër me edhe një universitet të tërë shqiptar, shifra është shumë inkurajuese ose mund të them është mjaft pozitive. Qa të regon kjo? Kjo të regon që ke mundësi që të ndjekësh krahasimisht me studimet tu, studimet jashtë dhe ato vlerësime andej transferohen në Shqipëri. Jo vetëm, por një student i fakultetit gjuhëve tuaja që mbaron 3 vjet këtu, mund të shkojë të studiojë master jashtë vendit. Kuptohet për arsye të ndryshme, të cilat mund të sillen dhe arsye familjare ku ta diun se çfarë, okay. Mund të zgjidhi dhe të bëjë zgjedhjen e vet, më thuaj. Si edhe studentëve. Ju jeni gjithashtu edhe pedagog, kam përshtypjen. Na lëmi sekondë që sjellja e studentëve ka një ndryshim nga brezin brez. Shpesh brezat vdesin për plasën me njëri tjetrin, është një nga fenomenet më të njohura në historinë e njerëzimit për plasën. Atë do t'i them diçka që besoj që e kuptojnë shumë mirë të gjithë ata që na ndjekin dhe shoh që është një fasha, fasha të rinjve, po bravo. Atëherë un po ju bëj një shembull. Kur vinë studentët, ne kemi studentë vitit të fundit, një pjesë e tyre bëjnë praktikën mësimore në përshkollat e mesme të Tiranës. Dhe po e them thojza skandalizohen me cilljen kur ato para 5 vjetësh, por kjo është një gjë që përsëritet. Atëherë po para 5 vjetësh tregon pra që është një pjekuri e cila i vjen atyre në vitet e universitetit, në vitet e fakultetit. Unë po them vetëm kaq, ju a them dhe studentëve, një njerëz i suksesshëm në Shqipëri, në botë, kudo që është, nëse ne duam ta analizojmë se si ai ka arritur të bëhet suksesshëm, dy janë gjërat kryesore që atë është mbështetur ai. Në radhë të parë te disiplina, në radhë të dytë te vullneti. Pra ajo ideja që universiteti është kafe për ballë shkollës, është disiplina zero. Pra nuk duhet të presim që në momentin që unë futem në një fakultet, është realitet prezent, është pjesë e gjithë asaj atmosferës që krijohet. Unë tani në universitetit, është gjithë shoqërisë tonë kam. Unë tani po vija dhe ishte edhe shoferi taksis, i cili thonte që nuk po disi ta orientoj djalin andej këtej. I thash dëgjoj, ne më parë kishim vetëm një televizor, sa u hapte televizori e leshim librin. Tani imagjino çat tundimi jashtëzakonshëm që është, pra duhet një vullnet i çelikt, një ndarje mendje që un kam marrë në fakultet, to 3 orë ja kushtoj ose 4 orë ja kushtoj studimit. A vojnë pedagogët e universitetit gjuhëve tuaja me celularët në klasë? Dëgjoj, tek celularët, infeksioni ka kaluar nga gjitha anët, nuk mund të themi që janë vetëm studentët që mund të krijojnë ndonjë problem, por nuk është një problem kështu jashtëzakonshëm se bëhet një lloj mirëkuptimi në fillim të vitit ose gjatë orëve, por duhet të kenë çik durim edhe pedagogët kur ta përdorin celularin, mënyrën që ta shmangin atë gjatë përdorimit të, dhe normalisht ne kemi vendosur një lloj mirëkuptimi në këtë drejtim. Jemi përpjek shumë që të përmirësojmë dhe ato mjedise, sepse është kjo preferenca, që dikush preferon të privati, sepse ka kondicionerin, ka këtë, ka atë, kanë disa avantajin dhe tim të sa gjërave ambientaliste, po, por përsa i përket, ne kemi bërë përmirësimet e zakonshme, pa diskutim, kuptohet që fondet i kemi më të pakta, e ku ta diun, po prapë se prapë i kemi përmirësimet tona, me gjitha të, unë them që është brendia ajo që do t'japi, fatkesish më shof fakultete private, ku nuk hyj asnjë student gjatë gjithë vitit, ndërkohë që ne korridoret auditore të kemi plot. Gëlojnë auditoret, sidomos me vajzat e famshme të fakultetit gjuhëve tuaja, por kjo është një histori personale. Profesorës kishte të bënte. Vajzat i kemi të famshme për shembull se para një 2 muajsh ishin mjaft serioze për sa i përket një veprimtarie sociale që ato zhvilluan në mbrojtje të grave dhe vajzave, stop dhunës. Stop gjithçka që kishte bënë me dhunën ndaj fermës në Shqipëri dhe ishte shumë të ndjeshme dhe thithën mjaft të publik në oborrin e fakultetit gjuhëve tuaja. Ndërkohë kemi një mesazh që nuk ka lidhje me ju zoti Sula, por për Universitetin e Shkodrës të përfolur për para për notën, ka pasur incidente të tilla, nuk e di nëse te Universiteti i Shkodrës kërkojnë para për notën, ka pasur arrestime edhe në Shkodër dhe në Elbasan dhe në Gjirokastër më sa mbaj mend për çështje para në këmbim të notës, ka pasur dhe një protest të shkencat e natyres para pak javësh për një pedagog aty, po nuk janë çështje që na takojnë te Universiteti i Tiranës, Fakulteti i Gjuhëve tuaj, nuk kemi dëgjuar kështu gjërash. Atëre duhet kemi parasysh. Pse kemi dëgjuar? Atëre duhet kemi parasysh këtë gjë që të paktën ato 2 vjet që un kam marr dekanatin
si drejtuesi i këtij dekanati ose edhe i fakultetit më gjerë, po ta themi kështu, gjë e parë që kemi bërë është transparencë totale. Ne edhe fizikisht i mbajmë dyert e hapura të zyrave. Kemi bërë një sekretari qendrore jo të shpërqendruar, kemi bërë çdo gjë që tiet në studion, kemi grumbulluar të gjithë departamentet, pra kemi krijuar ato linja të komunikimit dhe me studentët. Kam institucionalizuar dy herë në vit takim të hapur me studentët e fakultetit gjuhëve tuaja. Jo se janë gjithë guximshëm ose ku ta diun se çfarë. Por ka edhe guximshëm që denoncojnë. Po ka edhe guximshëm që denoncojnë, biles ne përpiqemi të i inkurajojmë ose më mirë, duhet të sillemi në atë lloj forme. Okay. Duhet të vendosim atë lloj raporti të komunikimit. Kemi për shembull një aktivitet sportiv i cili ka pasur shumë sukses, gjithë departamentet kanë skuadrën e tyre të kalçetos. Kjo nuk bëhet sepse nuk është se ne po zgjidhim problemin se s'kan kulur në futboll ato, por kjo i afron më shumë me stafin akademik. Stafi ndjek veprimtari, njihen më shumë me njëri-tjetrin, pra nuk janë të huaj nga njëri-tjetrit, janë bashkëtus të një institucioni komunitar. Dhe mund të kontribuojnë dhe të komunikojnë më mirë me njëri-tjetrin. Kjo janë ca forma, nuk ka perfeksion, kuptoni drejt. Ja do thoja këtë që nëse dikush një ditë do ma dëgjonte fjalën, unë për vetën time do preferoja që për universitetet publike të mos kemi universitete kudo në çaprizmi. Për shembull, nëse Korça ka universitetin, universiteti i Korçës do të ishte më i orientuar drejt krajinës, domethënë zonës krajinës. Për shembull, është shumë e famshme, po regionalizëm pse? Për shembull, bi fjala Gjirokastra drejt turizmit, Korça drejt bujqësisë, po them, ose agriturizmit, siç po e tregon vet realiteti. Shkodrat kishte një orientim tjetër, diçka Vlora, një, po, nuk mundet për shkakun fjala Marinës. Duhet të më kuptojnë drejt edhe kolegët, sepse një pjesë janë dhe kolegët e mi, domethënë, është e pamundur dhe normalisht do shkojmë drejt një lloji trendi drejt mbylljes. S'mundet që për shkakun si fjala i Dibrës. Gjuhë të huaja ose po kemi shembuj konkret. Nuk mund të kemi për shkakun gjuhë të huaja në Tiranë, gjuhë të huaja në Vlorë, gjuhë të huaja në Gjirokastër, gjuhë juridiku i Vlorës për shkakun. Po tani duhet kuptohemi drejt. Vlorën unë e shoh më shumë drejt Marinës. E shoh më shumë drejt komunikimit turistik, e shoh më shumë, ja për shembull, aeroporti që do bëhet atje, ne kemi një kontingjent të jashtëzakonshëm studentësh tan që mbarojnë për turqisht dhe jo vetëm për turqisht, të cilët shumë mirë mund të punsohen te kjo zonë e aeroportit ose ku mund të jetë, natyrisht që do ketë gjuhën turke të parën, gjuhën angleze ose italishten nga trendi i turizmit ku ta diun se çfarë. Për shembull, edhe stafi, edhe po normal investitori. Patjetër që domethënë ne duhet ta ndjekemi çik këtë gjë, sepse nëse si ndjekim do të krijojmë një lloj rezerve të padobishme. Investimi i kohë kemi me juristët. Është një fake, bëhet jurist. Ose 100.000 jurist, të cilët jo të gjithë dalin, gjithë kanë të drejtën, se këto tash i spekulohet, domethënë, jo pse çak do ti që mos bëhem un jurist. No, tregu është i hapur, nëse ti do ta zgjedhësh, un t'jap orientimin, po nëse ti do zgjedhësh për aty është risku që ti do bësh, domethënë, kupton? Sigurisht. Edhe aty pastaj. Un them që një transparencë, un sinqerisht u them, një transparencë më e madhe. Ta bëjë dhe shoqërinë shqiptare më të shëndetshme. Po sigurisht transparenca nuk është ajo çka i ka karakterizuar shoqërinë tonë përgjatë viteve të fundit, pak të në shekullin e fundit transparenca nuk ka qenë arma jonë më e fortë. Zoti Sula, ndër 16 gjuhët që ekziston 17, pardon, se harrova hebraishtën, ndër 17 gjuhët që ju ofroni për mundësi studimi, cila është top 3-shi në pod kë kemi? Atëre, do ishte një kontradiksion me veten tonë, në qoftë se ne do ngelemi në format të disa skemave dhe themi më njëherë për shkak të anglishtja. Ja po ta them unë që jo. Nuk është anglishtja. Nuk është anglishtja sepse tani çdo gjë varet nga ekonomia. Për shembull, Gjermania po ofron shumë punësim. Kemi një trend në rritje të dhe unë personalisht kam ndjek një strategji të tillë që fakulteti të arris nga pak vit për vit. Të vit kemi stopu sepse është edhe çështje sipërfaqesh. Po fakulteti të arris nga pak atë numërin e studentëve për kurs. Pra, ti mund të zgjedhësh, po them, të del të drejta studimit për gjermanisht, dhe ke një dhe një gjuhë tjetër të huaj që e ndjek gjatë 3 vjeçarit dhe pastaj në 2 vjeçar të masit. Pse gjermanishtja? Gjermanishtja sepse ka ofertë nga Gjermania. Sigurisht. Për shembull, është më dobët gjuha angleze, por është gjithsesi e rrënjosur në traditë. Po, patjetër. Ka diçka, domethënë, ecje të mirë, ka dhe italishtja, sepse ka punësim në call center. Po. Nuk di, po bëhet fjalë për 100 ca mi veta të cilët midis në zonën e urtësisë perëndimore kryesisht janë punësuar në call center, po sikur zëti call center ka ndryshuar trendi, nuk është vetëm ekskluzivisht italisht, po ka marrë dhe gjermanisht, ka marrë dhe anglisht, domethënë gjithë kjo, pra sipas si tiet ekonomia. Call center në polonisht. Po, edhe polonisht. Ne kemi fut gjuhën polake këtë vit, kemi një kriju një bërtham të vogël, i kemi bërë si testim kurse ekstrakurrikulare, pra në plotësuese. Kemi aktivizuar dhe idenë e summer school-ve,
domethënë ku krijohen ca ekstrakurrikula për të, për studentët që të plotësojnë shumë për shumë. Me fjalë, këtë vit bëm një shkollë ekstrakurrikulare summer school e cila kishte të bënte midis gjuhëve tuaja dhe punësimit. Duke bërë një elenkim të gjithë atyre vendeve të punës ku mund të punësojnë gjuhët tuaja. Unë po ju them modestisht, një pjesë e mirë e gazetar, ne kemi nxjerrë si fakultet më shumë gazetarë sa që kanë nxjerrë departamenti i gazetarisë për shkak. Kjo është e faktizuar, kemi gazetarë që sot janë dhe me emër, nuk e di, te News 24, te shumë televizionet të tjera, të cilët janë me një prejardhje nga, nuk di nëse mund ta përmend ndonjë për shkak, po Rudina Xhunga është e diplomuar te departamenti i gjuhës italiane, Eni Vasili e departamenti Alba Maltesi te ne. Janë shumë të tjerë të cilët janë për gjuhë të tjera ose tek gazetar sportiv ose mbeti është këtu që masi ti diplomohesh në fakultetin e gjuhëve tuaja do marrësh një përmbajtje formuese e cila do jetë shumë e larmishme. Pastaj hidhu në kuptimin e gjuhës rinore, mos rri duarkryq, po fillo të propozohesh në treg për. Do të thënë na rroft ne që u nisëm për gazetari dhe e bitisëm me gazetari. Jo. Dhe absolutisht çam aty. Dgjoj çdo gjë është televizion. Është punë individuale. Dhe po ju them një gjë, domethënë sekreti koston është kështu. Nëse deri para 10 vjetësh unë për shembull bi fjala studiuar për mësues dhe në momentin që merra diplomën isha në rregull, gjithë ata i punë mësues dhe flesha gjumë. Tani kemi 3L, long live learning. Ti si gazetar shumë i mirë, ke ambicet e tua që do t'i kultivosh, do kërkosh prap një specializim, një masë, një kontakt, një përvojë në një televizion të huaja, brenda vendit, nuk e di, por i kemi bërë të gjitha këto profesor. Edhe prap do bësh. Dhe sigurisht do vazhdoj, por megjithëse ky është momenti për të lidhur me publikun rinor dhe ku janë njerëzit dhe të rinj të më i në Shqipëri, sigurisht në INTV dhe në Radio 105.7. Miqë dashur, jam me zotin Artur Sula, dekanin e Fakultetit të Gjuhëve të Huaja në Universitetin e Tiranës. A ekziston Kolegji Profesional i Tiranës apo ka gabim personi që na shkruan? Sapo ka mbaruar studimet e Kolegjit Profesional i Tiranës dhe shumica e studentëve kanë ngelur sezonit i vitit tjetër deri të mëshëm, ndërsa një tjetër thjesht na falenderon për temën e universiteteve. Dakord, 069-292-644, sigurisht është me mua zoti Sula, siç ju thash pak më parë, dhe nëse keni pyetje për fakultetin e gjuhëve tuaja, mbi të gjitha aty jemi mbi të gjitha të interesuar në këtë moment, pasi zoti Sula më herët po flisnim për degët më të zgjedhura. Ju në raport le të themi me fëmijët tuaj, me ata që janë sërbrezi studentëve, përjashto Universitetin e Tiranës, sigurisht keni nuhatje për tregun, keni dhe informacione, ku do i sugjeroni tjetër? Unë do të sugjeroj. Atë ftohtë fare unë do të sugjeroj vetëm Universitetin e Tiranës. Okej. Okay. Është një paketë shumë e plotë të gjithë fakultetet, varet edhe nga preferencat. Unë them që është një moment shumë delikat ky, megjithatë ke mundësi të zgjedhësh, ke edhe mundësi pastaj të ndrrosh. Është moment delikat sepse nga një anë duhet, atëherë mendimi i prindit nuk duhet të azerohet, nuk duhet bëhet hiç, sepse prindi di çik më shumë se sa fëmia që po rritet. Shefi çik ato trendet. Shefi çik duhet një lloj bashkëbisedimi, një lloj përgatitje shpirtërore, në kuptimin e faktit që mund të fillojë gjatë gjithë maturës në fund ose po them kot në vitin e dytë dhe të tretë të shkollës mesme, ku edhe ai tjetri çik i përgatit shpirtërisht dhe midis jashtë imagjinoni sa katastrofale do ishte. Sikur fëmijët vinte në diskutim vetëm një deg dhe ajo deg mos ta rrinte ai atë deg, imagjinoj ça dëshpërimi do ishte. Trauma e parë në jetë. Tani kjo është fatkeqësi për mendimin tim, se nuk e di se çfarë pasojash mund të ketë, por mund të them që një lloj bisede në thosja do ishte një lloj pazari, mund të themi kështu, negociate, po midis prindit dhe fëmijës, jo po futet te daja, futet kushëri i parë, i dytë, i tretë, tregojnë të mirat e kësaj dege, të asaj dege. Normalisht. Qëllim karriere brenda shtëpisë. Komunikimi është shumë i rëndësishëm. Sigurisht. Dhe po ja thoni dikujt që jeton me profesionin e komunikimit, zoti Sula. Në drejtim të atij kolegjit që that ju, mund të them këtë që ka disa vite që qeveria shqiptare ka implementuar një lloj programi, po ta quajmë kështu, të licencimit të mësuesve. Dhe jo vetëm për degët e tjera, por edhe për fakultetin e gjuhëve tuaja, tek ajo qendra ku bëhet licencimi i mësuesve, mas një viti stazh pune, okay. I merr një licencë e cila njihet në gjithë Evropën të paktën. Po, një licencë në gjithë Evropën. Po, në gjithë Evropën, po në Gjermani për shkak. Ti jep provimin e gjermanistes, tu ke marrë për shkak studimet për gjermanisht, jep provimin e gjermanistes. Kjo është një licencë që njihet ndërkombëtarisht. Kuptoj. Është e provuar kjo gjë. Kemi edhe të anglishtes deri në Norvegji, Finlandi ku e till, domethënë nuk janë derisa fillon bëhet ftoht njerëz. Po, tash se po bëjmë muhabet tash se Facebooku është mjaft aktiv këtu në Shqipëri. Unë kam
të hapur gjatë të gjithë kohës dhe të hapur për çdo lloj komenti, sepse duhet të jemi transparent 100%, se ndryshe nuk përmirësohemi dot. Dhe po të them që marr feedback në mënyrë të vazhdueshme nga studentët tanë të cilët janë punësuar nga Emiratet Arabe apo çfarë janë ato, Dubai, Dubai pa diskutim, vijnë dhe me diplomën tonë, vendet arabe njihen diploma Universitetit të Tiranës. Ashtu. Kjo është e padiskutueshme. Dhe nuk kanë këto pretendime të tilla, jo po këtu e po aty, sepse edhe Evropa është komercializuar thonë deri në farmëndyrë tani, po që po ke diplomë universitare dhe po që i zoti vërtet nuk të bën fjalë kush, por përkundërzi të ofron vend punës dhe ti duhet t'ia dalësh. Sigurisht nuk pyesin më nëse je shqiptar, problemi tani vjen nga të tjera vende, ne jemi europian, thjesht këtu brenda për brenda vendit ton me njëri tjetrin nuk është se po ja kalojmë aq mirë, po jashtë shkëlqejmë siç tregoi dhe botrori rusi 2018, janë ndjen të tanë që shkojnë atje shkëlqejnë dhe bëjnë atë shqiptojnë që na e bën zemrën mal. Festivali evropian. Kishte sa profesorë nga Shqipëria, indirekt, po themi Kipro, Shqipëria, një tresh nga Greqia, më duket nga Italia e kështu me radhë. Megjithatë, do thoja këto. Jo, ishin profesorë, ishte ajo Kiprës, ishte shqiptare, këtë. Po, sigurisht në këtë rast ishte në shesh para dia. Jo, domosdoshmë sepse duhet patjetër që të luajmë çik me patriotizmin, po me thënë të drejtën na ka kriju zoti na ka hedhë një vend i cili është vërtet i manitshëm. Po i them, un kam pas një provoj shumë të shkurtër në Kin, par vjet, dhe po të them që e admiroja Shqipërinë që andej. Domethënë, un kisha një përshpërim komplet gjë tjetër. Por thoja me veten time që nuk e di, po vërtet kemi vend burr dhe vërtet kemi vend i cili do pastaj edhe e mirëmbajtur. Megjithatë do t'ju them një gjë që siç u thash që para, që ne përpiqemi të ndjekim trendin e zhvillimeve ekonomike. Dua të them këtë që në fakultetin e juvet tuaja, ashtu si në fakultetet të Universitetit të Tiranës, duhet me hyrë me një lloj vetbesimi. Mm-hmm. Në kuptimin e faktit që jo se hyra dhe e kam të zgjidhur punën, por hyra dhe duhet punoj. Kush punon do ta marrë edhe shpërblimin që i takon të marrë. Kush fillon pastaj dhe çdo gjë ja beson fakultetit. Nëse dëgjoj të tregojmë pak edhe pak më shqiptarist në këto momente, ka dhe raste kur pavarësisht se sa punon një iri apo një re sheh atë vendin e zënë nga dikush tjetër, ndoshta pa shumë meritokraci. Ati çfarë mesazhi do japim? Ati do të japim këtë që nëse se është gjithkohës aktiv, por ama aktiv në kuptimin me zemër të pastër, në kuptimin që mos ta lejoj veten të kapet. Tani unë i takoj dhe i brezi qik të ndërmjetëm kështu dhe maj mënd që mërë para vritë që menin që kuptimi ka kjo fjalia, në gëltit diku një lukë qorbë të prishu dhe pastaj vjel të rjedhen. Ate lukë në qorbës mos të gëltit fare, po vazhdo në rrugën tënde, shiko drejt edhe për para dhe të shikosh që është problemin dhe të vi. Por këtë jam shumë i sigurt, nuk e kam as politike, nuk e kam absolut asgjë. Në qoftë se ne jemi shumë të pas, shumë të ndjeshëm, ndaj realitetit, ndaj situatës që kemi përballë. Ka disa mesazhe në 0692992644 miq dashur, dhe ju falenderoj për ato mesazhe. Mbi të gjitha duhet të lexoj ato që janë të dedikuara ndaj zotit Cula. Nëse unë dua të ndjek Universitetin për gjuhën gjermane, a mund ta bëj kërkesën nga një gjimnazi i përgjithshëm apo duhet jem në gjimnazin e gjuhëve tuaja? Jo, jo, atëherë ne kemi bërë asnjë lloj kufizimi, është një privacion i drejtave të njerëzit. Keni portalin po, dhe aty sipas gjithë atyre rekomandimeve që ka dhënë Ministria e Arsimit apo ajo qendra QSHA-ja, duhet të aplikojnë në mënyrë të drejtpërdrejt pa pikë problemi. Pastaj kemi një elenkim për fat të madh nga gjithë ajo imazhi i ri që kemi krijuar për fakultetin e gjuhëve tuaja, ne e rritëm numrin. Por dikush mund edhe të mendojë që po në Shqipëri ka 30 dush dhe asnjëherë nuk ngel pa plotësuar, absolutisht jo, sepse e rritëm numrin, por u rrit edhe mesatarja më e lartë në nivelin më të ulët. Në shkuptim, neve na erdhën student deri te 8-a, qoftë më parë ishin te 7-a, te 6.5-a kështu, deri te 8-a u mbyll lista, se pati kërkesa me student të cilët ishin mjaft mirë mesatare. Kjo gjë nuk të privon, ti mund të jesh nga të gjitha anët, boll që ti ke marr diplomën e shkollës mesme, që njihet nga Ministria e Arsimit dhe mund ta aplikosh. Okej, okay, e morët mesajnë dhe përgjigjen e zotit Fula. Një tjetër thotë, sa puna është akredituar si deg dhe na ofrojnë vende punën në Gjermanit, nuk e di, duhet a ketë fjallën për në një nga degët e fakultetit të gjuvetuja. Atire, kuptojmë i drejtë, unë e thashat e këtë dhe më thënë se sidomos kur delë për balë publikut, por edhe kur si e për balë publikut me mishtë më të ngusht, mban përgjësi për ato gjëra që thua. Gjermania ofron vende pune dhe gjatë viteve që këto frekuentojnë shkollën. Ne i kemi dhënë leje për të shkëputur përkohësisht. Nuk ka filloj humbje. Si ka qenë ajo shprehja? Jo, ato bëjnë një deklaratë që duam të shkëputemi për 3 muaj, 6 muaj e kuta diun, dhe pastaj kthehen përsëri dhe e rimarrin vitin aty ku janë.
Pyetja e fundit, kam përshtypjen jemi shumë vonë me kohën dhe ju falenderoj për bisedën deri tani se kishte një ritëm cilësor siç duhet ta kenë bisedat në radio dhe në televizion. E kam mbaruar fakultetin, e kam fjalën për gjithë ato që po na ndjekin nga shtëpia që janë në situatën time për shembull që e kanë bërë një fakultet, nëse duan të bëjnë tani një fakultet dytë, kam përshtypjen procedura duhet të jetë krejt tjetër në raport me maturantët, por mbi të gjitha në kontekstin e fakultetit gjuhëve tuaja. Unë çfarë bëj? Atëherë paraqit një kërkesë, të cilën neve padiskutimisht që do ta çojmë drejt aprovimit dhe natyrisht do shohim edhe listën e lëndëve, përmbajtjeve, gjërave, sepse shumë prej tyre edhe mund t'i konvalidojmë, pra mund t'i marrim tim që ato zgjidhura, domethënë, dhe po dhe mund të kalosh në nivel për punën e tarifave, është një tarif i çik ndoshta i çik më rritur, dua t'i kujtoj të gjithë që tarif po, po një universitet duhet po. Paguan pak më shumë, po për të jetë në punë. 25.000 lekë është kjo e universitetit, domthonë e fakultetit tonë është për gjithë studentët e rinj të thjeshtë, domthonë kuptimin e faktit që kështu. Pastaj për këtë mund të jetë diçka më e lartë. Unë do rekomandoja për shkakun që mos nisin nga, për shkakun nga bachelor, po të marrin tek masteri. Masteri është shumë komod. Mund të marrësh një drejtim, mund të marrësh një përkthim. Atë synojnë direkt masterin të. Po, për shkakun se tani bëj fakultetet pa fund, domthon, po dim se ku po dalim, investimet të jashtëzakonshme. Një master. Artan Fuga thoshte që arsimi i lartë, sidomos ai privat, është një farë skeme piramidale në Shqipëri. Atëherë unë, me thënë drejtën, kam ato ide të mia, dhe unë po them që arsimi i privat në kohën kur është një mundësi më shumë, është një alternativë më shumë, është një pjesë e realitetit ekonomik që ti duhet ta sfidosh, ai të sfidon dhe ti duhet ta sfidosh. Kjo të vën lëvizje. Okej. Përshëndetje, un kam mbaruar një kurs anglishte dhe duhet të marr një diplom. Ku duhet të shkoj? Atëherë çfarë duhet bëj për ta marr? Atëherë janë dy mundësi, e kuptoj se për çfarë thot. Është një mundësi janë ato diplomat e licencuara ndërkombëtarisht dhe këto nuk varen nga fakulteti i gjuhëve tuaja, por ne kemi edhe një provim tonin në fakultetin e gjuhëve tuaja për secilën gjuhë me komision, por ky njihet nga institucionet caktuara. Për sa i përket karrierës akademike, për sa i përket nivelit master për marrje diplomave të kursit që janë krijuar në gjithë Evropën, jo vetëm tek ne, këto duan provim ndërkombëtar, gjithë të tipet të ndryshme që njihen tashmë janë në listën e Ministrisë Arsimit. Dakor, urojit të kemi dhënë përgjigje. Unë sapo kam mbaruar shkollën e mesme në Librazh dhe studimet e përfunduara te Kolegji Profesional për Teknologji, Informacion dhe Komunikim. Besoj nuk e di çfarë raporti ka kjo, si duket synon një vazhdim në fakultetin e gjuhëve tuaja. Miq të dashur, ishim me zotin Artan Sula, dekanin e fakultetit. Artur, fal Artan Sula, kret tjetër person. Jo, aty brenda te Aja. Jo, jo, Artur Sula, dekan e fakultetit gjuhëve tuaja, ishte një bisedë që më dhuroi shumë kënaqësi dhe informacion. Me gjithë ndaj ju falenderoj zoti Sula, dhe uroj gjithë faleminderit dhe pushime të gëzuara të gjithëve. Quiz. Çfarë të zgjon në mëngjes? E përtitura e mamit, alarmi i orës, çifti i ri i komshive, personi i babit, qara e bebit, data e kredisë apo shefi i ri. E vërteta është që dita nuk mund të nisë pa një dozë kafeinë.